Këtyre ditëve, lakoria numri të infektimeve në komunën e Prizrenit ka shënuar një rritje të lejtë, prandaj ne kemi kontaktuar për mes lidhjes online doktor Fadil Kryeziun, drejtori Institutit të Shëndetit Publik në Prizren. Po gjithsesi, ne vazhdojmë punën tonë tashmë pothuajse një vjeçare rreth testimit, hulumtimit, gjurmimit të rasteve me infekcion COVID. Gjithsesi, numri është rritur dukshëm për faktin se përveç që Instituti Rajonal i Shëndetit Publik në Prizren po vazhdon me testimet me teste PCR, edhe komuna ka realizuar gjithashtu rapid testet PCR, të cilat gjithashtu po ndihmojnë në procesin e identifikimit të rasteve pozitive në COVID-19. Risi tjetër në këtë proces është se tashmë Instituti Rajonal i Shëndetit Publik është pajisur me aparatura moderne për testimin pra për COVID-19 dhe së shpeti fillojmë që testet të realizojmë në Prizren, pra në Institutin Rajonal i Shëndetit Publik. Një rritje e lehtë do të thoshim, por që ne e konsiderojmë të kontrollueshme. Ju dini që ne tash së fundi, pra në fund vit, pjesën e parë të këtij viti, kemi pas vizitorë nga jashtë, pra dhe bashkëdhëtarët tanë që kanë qenë tu dhe sigurisht festat e fundvitit po kështu kanë diku që njerëzit të grumbullohen, të kenë më pak kontroll në kuptimin e përfilljes së rekomandimeve nga ana e Institutit Shtetit Publik të Kosovës. Prandaj kjo reflekton gjithsesi në këtë numër pak të shtuar të rasteve pozitive. Ai pohon se pandemia është në kontroll të plot dhe lakoria është vërtet sepse ka shënuar një rritje të lehtë, e kjo për faktin se kemi pasur një numër të konsideruar të bashkëdhëtarëve tanë, dhe pos Institutit të Shëndetit Publik tani më testet sa i përket virusit, edhe komuna e Prizrenit nga shëndeti primar, po i kryen këto teste, tha ai. Si që dini, komuna e Prizrenit është në të njohtën në pjesën e gjelbër të rasteve me COVID. Në qovë se ne, si që kemi dëshmu dheri tashi, përfilim rekomandimet e Institutit Komisionetit Publik, mbajmë edhe me tutje distancën, mbajmë maskat, pra kemi kujdesin e duhur, besoj që nuk levizim drejt të portokaltës dhe thosha, për kundrazi dhe mund të mbetim kësu, ma djetë shkojmë edhe në rënje të rasteve, dhe eksisoj duhet që edhe institucionet përgjegjëse për monitorim të gjendjes, si që është edhe policia Kosovës, inspektorati sanitar e tutje duhet që të shtojnë, si themi, mbikëqyrjen pak më të madhe në mënyrë që të ndikojmë në masat parandaluese dhe të ruajmë këtë status, trujmë vetën, trujmë edhe të tjerë pra nga infekcioni eventual. Ne ende rrezikohemi prej koronavirusit, ende duhet të përfillim masat e kujdesit dhe parandalimit të kësaj smundje e cila pothuajse na ka ndru tërsisht të ritmin e jetën së përgjithsi, prandaj duhet të vazhdojmë me kujdesin maksimal në drejtim të mbrojtjes nga COVID-19. Mesazhi drejtorit Kryeziu ishte që të jemi sa më të vetëdijshëm, sepse virusi është në mes nesh dhe ne duhet të jemi në kujdes të shtuar.